Nëse ndodh që një ditë të vini në pushtet si ndoshta si president apo kryeministër I vendit, cili do të ishte ndryshimi, cila do të ishin ndryshimet që do të ndodhin në raportet mes dy vendeve? Sikur të ndodhin gjë të tilla që të vinë në pushtet, veprimi I parë do të ishte që brenda 24 orëve do të pranoja pavarësinë e Kosovës. Qoftë në Bosnjë, qoftë në Kosovë, apo në Kroaci, brenda 24 orëve, me ato mundësitë e mia, do të nxjerrja para gjyqi që të marrin dënimin e merituar. Mua më vjen shumë mirë që është vend duke një tipar I politikës tim, I qëndrimit tim, përsa përket problemit të Kosovës. Por nga ana tjetër, më vjen dhe keq, sepse një pjesë e politikanëve, edhe për më tepër ato që drejtojnë politikën në Serbi, kanë tjetër mendim dhe pikërisht kjo është arsyeja që kjo lloj mosprëpothje ka krijuar një situatë të tillë, një lloj ngërshe të tillë që nuk na nderon neve. Këtë mendim e kam pas prej kohësh. Edhe do të keni parasysh se ndoshta mund të jem nga të paktët për të më thoni pakt politikan në Serbi që mbaj këtë qëndrim konstant prej shumë vitesh. Duke pas parasysh sepse jam bllokuar plotësisht në mënyrë veçantë nga gjitha mediat, të cilat vetë kuptohet se ku ti shëben. Prandaj e kam pas shumë vështirë megjithatë un deri më sot nuk jam tërhequr edhe do të vazhdoj me bindën time. Ashtu gjë që kam deklaruar edhe do ta deklaroj gjithmonë edhe në Tiranë. Sepse dihet e rrezikësia e politikës së Miloševićit na ka çuar në këtë situatë, në këtë ngërsh që po kalojmë sot. Që është vërtet e thotë, nuk kanë pushuar së kërcënuari jo vetëm mua personalisht, po dhe familjen time, pjesarët e familjes, gruan edhe vajzën për shkak të qëndrimit tim në këtë drejtim. Por jetojmë në këtë situatë dhe do përpiqemi ta përballojmë këtë situatë.